mirë të ndëruar shikues në këtë hapësirë të intervistës. Do të jemi në komunikim të drejtë për drejtë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me juristin Albi Çela, me cilin do të diskutojmë të drejtën e të gjithë personave cilët janë prekur nga COVID-19 për të votuar një e drejtë legjitime dhe procesi se si do duhet të zhvillohet ky mekanizëm. Mirëmbrëma, faleminderit për kohën tuaj, Çela. Mandilda, përshëndetje. Sigurisht që jemi në kuadër të fushatës elektorale të zgjedhjeve të 25 prillit dhe pa diskutim se cili prej nesh ndjek me shumë interes. Pari të doja një opinion të gjitha saj çfarë ka ndodhur deri më tani nga ana juaj të paktën në procesin legjislativ, të themi. Madita, lidhur me votën e atyre që në prekur nga virusi COVID-it, çdo gjë lindi nga një deklaratë që bëri kryeministri ditën e djeshme aktual. Ishte një deklaratë shumë e çuditshme, sepse kur u pyet nga gazetarët çfarë do të bëjë me votën e atyre që janë infektuar me COVID-19, ai tha që do të veprojë si vendet e tjera. Ato që janë testuar pozitiv duhet të rinë në shtëpi, duhet karantinohen dhe kjo nuk vjen në diskutim. Lindi një dyshimi, sepse është një deklaratë shumë evazive, që nuk e thot drejtë për drejtë që do ju hiqë dhe drejta, po në situatën aktuale ku jemi, le të kuptosh që qeveria nuk po bën asgjë që të sigurohet vota kësaj pjese popullatës. Dhe duhet ta kemi parasysh që nuk janë shumë pak, janë rreth 35.000 persona, dhe mos harrojmë se kemi edhe 2 muaj, shpresojmë që jo, po trendi tregon që këto numra mund të rriten. Pra të heqësh drejtën e votës 35.000 personave është jashtë çdo logjike, po ti mbledh gjithë bashkë shkon deri 2 deri 3 mandate. Po ta marrësh holl. Gjë që është e pa imagjinueshme. Në vetvete kjo është komplet në kontradikt me ligjin shqiptar, me atë ndërkombëtar, po edhe me praktikën ndërkombëtare, sepse duhet ta theksojmë ajo që ka thënë kryeministri është një lloj dezinformimi, duhet ta themi, sepse ai ka thënë ne do bëjmë si vendet e tjera. Po. Ndërkohë që në rreth mbi 90% vendeve të tjera ku ka patur zgjedhje, të gjithë ato që kanë qenë me Covid në një mënyrë apo në një tjetër, ju është garantuar e drejta votës. Marrim rastin e Amerikës, CDC-a këtu në Amerikë ka thënë çfarë, që askujt nuk mund të hiqet drejta për të votuar me Covid apo jo. Madje edhe personat që kanë qenë pozitiv me Covid, ju është dhënë mundësia që shkojnë në qendrat e votimit ose të votojnë nëpërmjet postës, ka qenë zgjedhja e tyre. Për sa i përket ligjit shqiptar, një gjë e tillë në radhë parë do binte direkt në kontradikt me Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Pse? Që e thot çfarë se kur mund të ndalohet e drejta votës? Është vetëm kur një person shpalti pa mendrisht nga gjykata, i pa mendrisht ose kur ka një dënim, në varësi dispozitave të kodit penal. Dhe një drejtë e njeriut, siç është e drejta e votës, që është një nga drejtat themelore, mund të kuptohet vetëm kur parashikohet nga ligji publik. Në situatën aktuale nuk kemi asnjë lloj nëpër ligjit që thotë sepse ata nuk mund të votojnë. Interesi publik është e drejta e shëndetit publik. Po kjo vetë përjashtohet në këtë rast sepse nuk përmbushet kriteri tjetër i proporcionalitetit, që qeveria duhet marrë çdo mas të mundshme në radhë parë që ta garantojë. Pra duhet të kemi situata mjaft ekstreme që mos ta garantojë këtë gjë të tillë. Duhet ta themi që në bazë drejtës së ndërkombëtare për drejtat e njerëzit, çdo vend ka detyrimin pozitiv, ka një obligim pozitiv që të bëjë çdo gjë brenda mundësive që t'i japë këtë drejtë qytetarëve, sidomos kur është e drejta votës. Ktu pastaj dalim tek praktikat që po ndjekin shtetet. Dhe kemi një sër shtetesh, nëse nuk do doja të ndaleshim më larg në fakt për posë fqinjve. Kemi rastin e Kosovës apo rastin e Maqedonisë Veriut, ku për shkak të situatës Covidit shkoi në proces zgjedhor për gati 3 ditë duke bërë grupime dhe duke gjetur një lloj mekanizmi. Pa llogaritur edhe vendet të tjera më pas. Po. Pikërisht është Kosova rasti më afër nesh, domethënë janë bashkombasit tan. Organizuan 140 ekipe që shkonin të merrnin votën gjithë personave me COVID-19. Rasti i Maqedonisë ishte akoma më perfekt sepse parësi ju dha personave me COVID që të votonin ditën e parë, azileve të pleçve, burgjeve e merrall, pra gjitha këtyre komunitetit domun që është më rrezikuar nga COVID-i, pastaj votoi pjesa tjetër e popullsisë. Pra shteti bëri çdo gjë që të kishte të mundur që t'i jepte drejtën e votës çdo individi e përsisë. Pastaj kemi rastin e Çekisë, Çekia bëri diçka shumë lezetshme, le të themi. Bërë aty që u quajt driving in voting. Pra kishin hapur posto bloqe, si ti posto bloqesh, ku njerëzit me Covid shkonin me makinë, nuk zbrisin nga makina votonin aty dhe largoheshin. Një lloj si ato testimit e shpejta. U bë edhe vota për ata. Pastaj mënyra tjetër është që bën ekipe, mund të ketë një përfaqësues të KÇZ-s, një përfaqësues spitalit, një përfaqësues ku ta diun të ministrisë të shëndetësisë, le të themi, që shkoi shtëpi në shtëpi të marrë këto vota.
edhe njerëzit votojnë. Pra nuk është e pamundur, sigurisht që nevojitet kërkojnë shumë mund nga ana e qeverisë, kërkojnë shumë investim, po duhet bëhet sepse ka detyrim dhe nuk mund të përjashtojnë në asnjë lloj mënyre përsëris asnjë qytetar nga drejta votës, sepse duhet ta theksojmë do binte ndesh edhe me praktikën e gjykatës europiane të drejtave të njerëzit. Që ne kemi obligim ndaj Konvencionit Evropian të Drejtave të Njerëzit, e dimë shumë mirë si vend antar i Këshillit të Evropës. Edhe është një nga çështjet e fundit, është një çështje kundër Turqisë, jemi kundër Turqisë, ku gjykata është shprehur që çdo shtet ka detyrimin që ti siguroj votën çdo qytetari në të barabartë. Pra askush nuk mund të diskriminohet për sa i përket votës. Po, e qartë, Çela, pa diskutim që është një proces i cili ka rëndësinë e vetë dhe gjithë qytetarët duhet të ushtrojnë drejtën e tyre dhe lirinë e tyre të kësa shprejnë vullnetin për të votuar. E njohim tashmë, e dim si kundër e sqaruat edhe ju. Me gjitha të, ndoshta duke patur parasyshe dhe pak praktikën e cila ka ndodhur në Amerikë, në shtetet e bashkurat Amerikës, po edhe këto vëndet cilat i përmëndëm më larë. Në kapacitetin që ka Shqipëria, si pas opinionit uaj, si të duhet të gjëndë një mekanizm për të avënë në shërbim dhe në dispozicion këtë të drejtë? Unë thash, ne kemi rastin konkret Kosovën, mi afton të përgatisim ekipen, qose ne nuk i besojmë votimit elektronik, sepse kishte disa nga vendet që për këtë kategori personash mundësoj votën elektronike, në për të shmangur çdo lloj debati, mjafton që të organizohen ekipe, ne kemi popullsi më të madhe se Kosova, kështu që detyrimisht ne duhet kemi më shumë fuqi, le të themi punëtorë ta çojmë këtë radhë që të organizojmë grupe të tilla. Kosova mobilizoi 140 ekipe, ne le të mobilizojmë 280 ekipe, dy fishin e tyre. Kemi gjithë mundësitë. I kemi ne kapacitetet, i kemi ne mundësitë në një situatë të tillë atipike për shkak pandemisë COVID-19. E po në qësëm lejon të bëj një shaka, kryeministri Rama shumë shpreshtot që në shumë fushën e jemi shumë për para Gjermanisë edhe Anglisë, kështu që edhe në këtë rast, pse mos jemi para tyre edhe t'ja mundësojmë votën edhe këti grupi qytetarësh. Po, në fakt, Çela, nuk mbetet vetëm kjo problematikë, ka problematikë edhe për faktin se kemi një sër masash anti-Covid, cila do duhet i respektojmë për shkak distanca, ruajtja distancës dhe një situatë të tillë, do të ishte e mundur të zbatoheshin me rigorozitet si pas jush këto masa gjatë ditës së votimeve? Pra e marim edhe në kompleks gjithë procesin. Në kompleks, dojtë shumë e fështire, kam thënë që në fillim, madje kjo ngrej një tjetër pik, një problem tjetër që në kam ngrejtur para disa kohësh, që mbase mund të përdoret nga qeveria, edhe sjell shqetësim sepse akoma jemi më pak se 2 muaj para zgjedhjeve, nuk po merret asnjë masë, nuk dim akoma se si do zhvillohet procesi zgjedhjeve. Në vendet e tjera, procedura është nxjerr muaj më përpara që të kishte transparencë me qytetarët. Pra ne nuk e dim se çfarë masash do merren ditën e zgjedhjeve. Po marrim ato më minimale, le të themi distancimi fizik, larja e vendit, momentin që votohet, kufizimi numërave të personave të votuese në qendër votimi në të njëjtën kohë. Pra ti marrim gjitha këto bashk, këto do krijojnë edhe vonesa. Po. Do krijojnë rrallë gjata, sepse njerëzit do presin, do krijojnë lodhje në pritje, edhe kjo mund të çojë ulje numrit votimit, gjë që shpresoj mos ndodhi, po kjo duhet marr parasysh nga QCZ-ja. Duhet zgjatet orari i votimit, mund bëhet jo vetëm një ditë, mund bëhet dy ditë, siç është bërë Maqedoni. Që të respektohen masat, po ndërkohë jepet e drejta votës gjithë qytetarëve. Prandaj kjo gjë mund, domethënë çdo gjë mund të rregullohet. Po për sa i përket impaktit që do ketë Covidi në këtë situatë, sigurisht mund pritet një rritje numrash rastesh pas votimeve, po praktika deri më sot në gjitha vendet, përfshirë edhe Amerikën, ka treguar që pas votimeve nuk ka pasur një rritje as të madhe sa që është pritur, sepse pikërisht janë marr pikërisht ato masa për të cilat ne folëm, distancimi fizik, numri i personave në qendrat votimi. Mjafton që të bëhen gjitha këto, merren gjitha këto masa, dhe besoj që çdo gjë do jetë normal. Megjithatë, Çela, ka edhe një zhvillim të situatës, retorika, pa diskutim, retorika politike, për shkak edhe të fushatës elektorale, ku se cila parti jep idetë e saj, shpalos programin e saj, Kryeministri Rama për një mandat të tretë, nga në tjetër kemi frontin opozitar që kërkon rotacionin dhe ndryshimin në vend. E parë në këtë aspekt, qoftë edhe të ligjshmërisë të gjitha veprimeve që kanë ndodhur në Shqipëri së fundmi, si e gjykoni gjithë këto zhvillime? Sigurisht, fushata do përdorë nga të dyja palët. Mekanizmat më të mëdhenj dorën ka qeveria, kështu që do presim nga qeveria që të bëjë propagandën më të madhe. Le ta shohim në këtë mënyrë. Ne shohim edhe çfarë po ndodh ditë e fundit, domethënë. Shohim projekte 3D që qeveria merr nga vendet e tjera,
pam sot se çfarë bën në të asociuarit në aeroport Kukësit, ku bën një propagandë me një ulje të një helikopteri avionit vogël, nuk u kuptu pse. Unë ishte një lloj propagande që thjesht mundohet të tërheqi vëmendjen e votues me këto ditë të fundit, këto javë të fundit përpara zgjedhjeve. Domthonë qeveria do vazhdoj ta bëjë këtë. Dhe theksoj drejt në një shkallë shumë më të lartë se opozita, sepse opozita nuk ka ndorë që të bëjë propagandë aq të madhe sa ç'bën qeveria, sepse gjithë mekanizma siç i thash i ka qeveria në dorë. Megjithatë, Çela, nëse bëjmë një paralelizëm, dhe ndalemi prapë tek ajo çfarë ndodhi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kemi parë atje një gjuta ashpër të ish presidentit tashmë Trump, qoftë në artikulim edhe gjatë mandatit të tij qeverisës, por qoftë edhe gjatë fushatës elektorale. Dhe pa diskutim që një nga arsyet e cila ndoshta e penalizoi për të marrë mandatin e dytë ishte edhe menaxhimi i situatës pandemisë. Mund të krahasohet situata në Shqipëri apo është krejt tjetër proces dhe është më komplekse? Do të reflektohet menaxhimi i pandemisë apo rindërtimi post-tërmetit 26 nëntorit të 2019-ës edhe gjithë zhvillimet e tjera? Besoj do reflektohet një lloj forme, jo deri në atë lloj mase që është reflektuar në Shtetet e Bashkuara, sepse duhet ta themi domosdoshmë, thjesht kultura qytetare në Shtetet e Bashkuara në perëndim është shumë, le të themi, duhet ta pranojmë që është pak më e lartë se në Shqipëri. Besoj që në Shqipëri do kthehen disa fytyra nga ana tjetër thjesht për këto që ka bërë qeveria kohët e fundit, po siç e thash, qeveria po i përdor gjitha këto situata në favorin e saj, po mundohet ta hedhë. Ne kemi parë në situatën e pandemisë, në menaxhimin e saj, kemi parë shpeshherë kryeministin Rama që hedh fajin tek njerëzit. Dhe unë e kuptoj shumë mirë në disa raste, sepse edhe ne qytetarët duhet të jenë ndërgjeshëm, po nuk pritet që të ketë ndërgjeshëm kur vetë ato që janë pushtet, domethënë nuk i zbatojnë rregullat e tyre. Ne shohim se si politikanët, sidomos të pozitës, nuk zbatojnë rregullat anti-Covid. Shohim që zhvillojnë fushata, shohim që bëjnë mbledhje me mbi 10 persona, shohim që qytetarët thjesht xhobiten rrugë sepse nuk mbajnë maskën, ndërkohë që ne shohim çdo ditë politikanë ndryshëm që ecin rrugë, bëjnë foto me qytetarë pa maskë, pa zbatuar asnjë lloj mase, dhe përsëri nuk ato nuk xhobiten, dhe kjo ndikon tek njerëzit. Prandaj ndikon atë që njerëzit thonë pse duhet të zbatojnë rregull kur ai që është sipër me, kur ai që un kam votuar, kur ai që po më punon mua ato ligje nuk i zbaton vet. Dhe besoj kjo ndikon shumë. Po se sa do ndikojnë rezultatin e zgjedhjeve nuk mund ta them realisht. Po qartë, po ka gjithsesi këto sjellje gjatë fushatës edhe cilat ju i përmendët tani, ka një lloj një standardizimi të themi. E keni parë në këtë aspekt që ka një lloj një anshmërie? Sigurisht që po, domethënë po ta shohim, domethënë nuk kemi parë, kemi parë thjesht, le të themi, që janë bërë për show, kemi parë një dy xhobitje më duket të personaliteteve nga ana e opozitës, nga ana e Partisë Socialiste, po të gjitha duket kanë qenë thjesht sa për show, sepse kur shohim nga ana tjetër, qytetarët po xhobiten akoma më shumë. Mjafton të hysh në profilet e rrjeteve sociale të politikanëve tanë, që çohesh që zhvillojnë mbledhje çdo ditë, nuk respektojnë masat dhe policia nuk ndërhyn. Në ambientet byllura flasim, kurse ndërkohë që po xhobiten qytetarë në rrugë, siç e thash. Një tjetër proces po kaq i rëndësishëm, i cili është parë dhe është diskutuar prej kohësh apo prej muajsh, që në krye të erës kur u konfirmua dhe u zyrtarizua Këshilli Politik, ajo ishin edhe vota e diasporës. Doja një përshtypje në fakt nga ana juaj, po aq e rëndësishme sa çështë edhe të prekurit me COVID-19 në Shqipëri të ushtrojnë të drejtën e tyre legjitime për të votuar. A mendoni se edhe vota e diasporës do të duhej të ishte efektive dhe të vilej në këtë rast? Mendoj se nuk është e drejtë që ta brazojmë votën aty që janë të infektuar me COVID, me diasporë. Sigurisht, secili mund të thotë që ka drejtën e vetë për të votuar, pavarësisht se ku ndodhet ashtu me radhë, po përsa i përket votës diasporës, një çështje mjaft komplekse. Ne kemi parë si një qeveri si tjetër, ne kemi parë ndër vite që kanë premtuar votën e diasporës, madje qeveria aktuale erdhin në pushtet me premtimin që do realizonte, edhe pastaj edhe kur erdhin në pushtet, pasi porin mandatin e parë prapë, e premtoi nuk e realizoi, ndërkohë sfundmi po mundohet ta shtyp përpara. Është një proces shumë kompleks, mendoj që po të ishte zhvilluar disa vite më përpara, mund të kishim arritur në atë pikë ku mund të sigurohej, se si do sigurohej dhe për cilën pjesë diasporës do sigurohej, kjo mbetet për diskutim, sepse sigurisht janë edhe preferenca, janë edhe bindje personale të njerëzve se si e shohin
votën e diasporës. Sigurisht që shumë vende në botë e kanë të garantuar këtë, po masurojmë që shumë vende gjithashtu e kanë me limitime. Kemi rastin e Anglisë për shembull, që legjislacioni angleze thotë që nëse ti ke mbi 10 vite që i larguar nga Anglia, nuk mund ta ushtrosh drejtën e votës. Pra një anglez që brenda 10 viteve që largohet nga Anglia është 10 ose 15 duket, ndjes, nuk jam shumë i sigurt, po ka një kufizim. Nëse ti kalon atë thresholdin, atë limitin që qëndron njerëz territorit anglez, nuk mund votosh. Po brenda atij tempi kohor, domethënë mund të votosh. Pra kjo varet nga praktika e shteteve, domethënë duhet bërë një analizë shumë e thellë se si duhet ta bëjmë ne votën e diasporës. Por të ardhur pasaj te procesi aktual, mendoj që kemi arritur një pikë ku unë e shoh pamundur. Sigurisht ajo mund të realizohet, po do realizohet me shumë cene. Mm-hmm. Mund të ketë nga ato ide, domethënë që thotë le të realizohet, ta provojmë. Unë nuk jam nga ato partizanët e kësaj teorie të them të drejtën. Preferoj që të bëjmë një proces i rregullt që në fillim, sepse ne kemi vërtetuar që kur i bëjmë punën shkeleshkot që në fillim, me mendimin që do i përmirësojmë rrugës, kemi vërtetuar që ne i çojmë drejt gremines. Ato reforma, ato projekte që i ndërmarrim. Kështu mendoj, po të ishte ndërmarrë kjo reformë shumë më përpara, do të ishte punuar me të vërtetë me të, dhe me mobilizimin e diasporës, për të ndihmuar qytetarët kudo për të sensibilizuar për të votuar, mendoj që do kishim arritur në atë pikë që mund ta realizonim. Aktualisht me sa di un po bën një projekt pilot. Po. Unë si fillim dolën me një numër 850 që ishte çesharak, pastaj dëgjuam që ishte shumë fishuar ai numër, nuk jam i sigurt se sa numri është aktualisht. Po flitet që mund të shkojë mbi me disa mira, që përsëri për mua shumë e padrejtë që të bëhet, që ti mundsohet vetëm një pjesë të diasporës nëse do bëhet, sepse nuk e dim ndatë parë se si u regjistruan këto numra kaq shpejt, pa një proces transparent. Mm-hmm. Madje është ngritur zëri që edhe qeveria domethënë ka mobilizuar oficerët e saj diasporës në vendet si Italia. Mm-hmm. Besoj që kjo e le opozitën dhe pjesën tjetër të votuesve mund të jenë grirë ose ku diun, i le pak dizavantazh. Pa përfshirë, po. Në çfarë? Pa përfshirë. Është një dizavantazh, duhet ta themi këtë, sepse palët duhet të kenë barazi armësh, duhet të kenë armë barabarta kur futen në zgjedhje, mendoj unë. Edhe unë shoh shumë vështirë që përveç qeverisë pjesa tjetër të arrit mobilizojë diasporën në atë lloj mënyre, domethënë që të mësojë si të votojë gjithë me radhë. Ne pam Kosovë. Po. Shumë vota nuk u pranuan në fillim. Pastaj gjatë numrimit u skarcuan rreth 20 e ca mijë vota. Pra janë rreth 20 e ca mijë vota të pavleshme. Pra dhe Kosova që është e dyta ose e treta herë që e realizon votën e diasporës, po është një numër shumë i lartë, nga rreth 8000 vota, ti që 20 e ca mijë vota është numër shumë i lartë votës të pavleshme. Dhe unë duhet ta them që këtë do shkonte në favor të qeverisë. I gjithë ky proces mendoj unë. Më pëlqej ndërhyra e analistit Kolat, dhe vap Kolat e tempora e Sonila Meqës, ku tha që Rama nuk, sigurisht nuk do të bëj një budalik, le të themi, ashtë madhë sa të bëj një skandal të madhë në lidhë me zgjedhjet, po mundohet që të kapet me gjërat e vogla. Tash ne duhet t'i marrim gjitha parasysh tonë, në qo sa i heq votën e atyreve që janë me Covid, në qo sa i lejon që letë votën thimi veta nga diaspora, po ne nuk e dim se si është bërë procesi regjistrimit e tyre. Do të gjitha këto bashkë, pak nga pak, pak aty, pak këtu, gjitha shkojnë në favor të qeverisë. Bën një dyshim të madh. Po. Bën një dyshim të madh, dhe ky është i gjithë problemi. Prandaj jam mendimin që vota e atyre me Covid duhet bëhet se s'bën, sepse është e drejtë legjitime kushtetuese qytetarëve brenda Shqipërisë. Kurse për sa i përket diasporës, unë personalisht mendoj që kemi arritur një pikë ku e shoh shumë vështirë. Edhe e shoh procesin shumë dyshim, nuk kam asgjë kundër votës diasporës, unë kam bindjet e mia. Ato mund diskutohen më tej, domthonë kur të ketë një proces i hapur se si duhet votojë diaspora, mm-hmm. edhe se si duhet përfaqësohet diaspora në Shqipëri, sepse është shumë e rëndësishme. Siç e thash, çdo vend ka karakteristikat e veta. Megjithatë, do të kishte një lloj impakti gjithsesi, një lloj rëndësie vota diasporës në çdo rrethan? Unë e shoh shumë vështirë, them drejtën, duke ditur realitetin si është diaspora, duke jetuar edhe me shqiptar këtu në Amerikë, duke mm-hmm. folur me ta, me shqiptar të tjerë jashtë. Mjafton të shohim Kosovën, nuk duhet pa dashur të paraqykoj, sepse e thash, po bësh e drejta e secilit, po sipas statistikave, qytetar kosovar në diaspor janë rreth 850.000, sipas statistikave. Dhe kanë votuar më pak se 10% të zgjedhje. A ka luajtur peshë? Në rastin e Kosovës, mendoj që ka luajtur disi, sepse atje kemi shumë parti, edhe kjo është le ta themi vetëvendosin, sepse u pa mobilizimin që bëri vetëvendosja në diaspor. Kurse në Shqipërinë e dim që votat do stilet në katër pole këtë rama do menjë, që është
PD, PSLSI, është edhe Poli 4, që janë partitë të tjera që janë futa dhe të pavarurit. Pa. Nuk e di se sa do, qa peshe do luën të roli i diasporës. Të ndërin, nuk mund të marrë për si për që të bëjnë një hamëncim tjilë. Çela, të falenderoj shumë për këtë ndërhyrje. Pa diskutim, ne do t'jemi në tjera komunikime së bashku, duke patur parasysh gjithë çfarë do zhvillohet dhe në raport me drejtën e qytetarëve në Shqipëri për çështjen e votës. Atila, falenderoj.